Kujdes, mos i fusni në gojë domatet nëse vuani nga këto probleme. Tomatja është një nga perimet më të pasura me vlera ushqyese që nuk mungon kur në tryezën tonë, pavarësisht periudhës së vitit në të cilin ju e hani. Nëse e konsumoni atë në formë të papërpunuar, kryesisht do të përfitoni shumë vitamina, minerale dhe antioksidant. Por domatja ka dhe anën e saj të errët e cila shkakton efekte anësore në shëndet. Ja cilat janë efektet negative më të mëdha të saj nëse konsumohet në një masë të madhe. Rënje imuniteti. Elementi kryesor që gjendet në domate të freskët të papërpunuar është likopeni, një pigment karotenoid. Është një përbërje kimike që supozohet të mbajë larg shfaqjen e kancerit të gjirit. Por konsumimi tepërt i këtij komponenti mund të ndërhyjë në aktivitetet e rregullta të sistemit ton imunitar dhe ta ngadalësojë atë. Si rezultat, trupi ynë humbet aftësinë e tij për të mbrojtur veten nga disa sëmundje të zakonshme mikrobiale, bakteriale, fungale dhe virale. Në të njëjtën kohë ai gjithashtu bëhet i paaft për të riparuar dëmet ekzistuese fizike, shqetësimet gastrointestinale. Domatja është plot me acide, pra konsumimi i tepërt i domates shkakton çrregullime të ndryshme gastrointestinale, sëmundja e refluksit gastrointestinal, GERD. Është një çrregullim i zakonshëm i zorve. Kjo sëmundje ngren nivelin e acidit të tretjes në stomak, i cili fillon të rrjedh jashtë. Gradualisht, acidet arrin në murin e ezofagut ton dhe shkaktojnë një ndjesi djegje në të. Acidet nga domatet mund ta bëjnë këtë gjendje më keq dhe mund t'ju japin edhe urth. Pra nëse tashmë jeni diagnostikuar me probleme të tretjes, kufizoni konsumimin e domateve me njëherë. Çrregullime në zorë. Përmbajtja e likopeneve në domate mund të shfaqë disa probleme serioze në zorë të tilla si sindroma e zorës së irrituar. Ai karakterizohet nga dhimbje akute dhe nga një bezdisje madhe. Përveç këtyre gjithashtu mund të përjetoni disa shqetësime të tjera të vogla si gazra, thryrje barku e të tjerë. Nëse konsumoni më shumë se 30 mg likopen në ditë, kjo mund të shkaktoj simptoma të tilla si vjellje, diare e të tjerë. Gurët në veshka. Domatet, sidomos farat e tyre, janë të pasura me kalcium dhe oksalat. Nëse ju vuani nga probleme të vogla në veshka, trupi juaj do ta ketë shumë të vështirë t'u atresë këto komponent. Në një rast të tillë, konsumimi sasive të mëdha të domates do të jetë i dëmshëm për ju, pasi kalciumi dhe oksalatet do të grumbullohen në veshka dhe do të formojnë gurë të vegjël e të mëdhenj. Nxit shfaqjen e kancerit të prostatës dhe përkeqëson gjendjen nëse jeni prekur prej tij. Studimet kanë treguar si likopenet e pranishme në farat e domateve mund të shkaktojnë anomali në gjendrën e prostatës mashkullore. Ndikimi në sistemin riprodhues është i madh, pasi kjo anomali shkakton dhimbje të forta, vështirësi në urinim e të tjerë. Ndonjëherë mund të çojë edhe në kancer të prostatës. Shkakton reaksione alergjike. Likopeni i tepërt mund të na japë edhe reaksione alergjike. Disa nga simptomat e alergjisë të likopenit përfshin kruarje, skuqje, shtrëngim në gjoks, buzë të fryra, ndjesi djegje në sy e të tjerë.